Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Po I kthemi zonës B, nga ajo zhurmë e cila për një muaj e ka larguar këtë studio, po e fillojmë sikur të ishim në një fillim të sezonit. Dhe natyrisht nuk kemi mundur që të hapim ndryshe përveç me kryetarin e ri të Prishtinës dhe ajo sonte në zonën B. Është I veçantë, është I sakt, ironik, është intelektual në mënyrën më të mirë të mundshme dhe kejt ndryshe nga të tjerët, jo vetëm në Kosovë, por edhe me tutje. Një rast të tillë vetëm e kemi në Reykjavik. Nuk e di kryetari I Prishtinës I tashmi, I cili është muzaferi zonës B, e ka të njohur emrin e kryetarit të Reykjavikut, por nëse dikush ka fituar betejën politike përmes ironizimit, e kemi një pandan. Natyrisht që nuk mund ta gaboni kryetarin e ri të Prishtinës, ajo është Visar Arifi. Visar, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjeta. Në fakt, KCZ-ja sa po ka pranuar gabimin e madh të bërë gjatë llogaritjes të votave, sepse në Prishtinë nuk është Isa Mustafa I pari, është Visar Arifi, cili prind me 120% të votave të fitura, apo rreth 200.000 vota. Po, kjo nuk është një gabim I KCZ-së, në fakt kjo është rezultati më logjik që rjedhë nga këto zgjedhje. Është ndoshta pak e ndërlikuar kjo formula se si arrihet deri te kjo shifër, mirë po totali votave dhe mbledhja gjithë atyre e tregon këtë. Ne kemi thënë edhe më herët që vota për cilën do parti është edhe vot për partinë e fortë. Dhe anasjetës, vota e partisë fort shkon edhe për parti tjera, sepse ne në këtë gardë të gjithë jemi një. Andaj është vetëm logjikë e thjesht matematikore që partia forti merë gjithpon 100%, mirë po pastaj me disa kalkulime shtesë që bëhen pas numrimit, atëre arrjet edhe deri te 120%. Mirë, Vizar, partia fort, partia dhe e forta, pjesa e partisë ju ka siguruar ndoshta 100%, kurse 20% kjo e forta. Por sa do të bënit me këta të fortit të cilët për kaq vite në një farë mënyrë kanë sunduar këtë 11.000 kilometra katror të Kosovës? Ne do të bashkëpunojmë shumë ngusht me ta. Ne tërkohën kemi parë ata si një frymëzim për ne edhe na ka pëlqyer tër puna si është kryer qoftë në nivelin lokal, qoftë në nivelin qendror dhe do t'i shtym edhe më përpara të gjithë ata cilët edhe kanë treguar e kanë dëshmuar vetën deri më sot. Për shkak se kemi vlerësu situatën pak më detajisht, pak më holësisht, kemi vendosë që mos ta privilegjojmë Prishtinën krahas komunave tjera, dhe, si që ka thënë edhe Korab Sidiu, është pak e pamjaftueshme rroga kryetarit. Unë kam vendosë që të mos e marrë kësaj herë këtë post, që ta lëvë për zgjedhje tjera, dhe kështu po I lëm hapsinë Isa Mustafës dhe Shpend Ahmetit që të... Po, ata garojnë për një kryetar tjetër Prishtinës. Kryetar I vërtetin ju. Po, ajo është e kuptueshme. Mirë po për kryetar komune... Për çfarë kryetari garojnë ata? Për kryetar komune që është një përgjithësi mjaft e madhe ndoshta si detyrë, po për cilën nuk ja vlen aqë shumë edhe të sakrifikohet. Unë mendoj që sa do që ka përfitime, ndoshta I post, po ta udhëheq një unë, thjesht është një pagë shumë e vogël dhe nuk na ka marrë me asë se... Atër, zoti kryetar, ajo që I ka bërë të lumtur në shëmtinë e gjithë kësaj gare, I ka bërë të lumtur prezenca partisë fort. Mënyra se si jeni ofruar me qytetarin dhe mënyra qysh atyre ja u keni bërë jetën ma të kanëshme, jo të zymë si që ja kanë bërë këta tjerë. Dhe si e bëni zymëtsin edhe lumëtorin tuaj bashkë, për asyj se e zymëta dhe lumëtoria, mira dhe keqa, janë dy gjera cëllat I dajnë juve dhe të tjerë. Po, ndoshta këtu ka qenë pak një mangësi cilën e kanë pas parti tjera dhe qasin tyre në mënyrën se si kanë shprejve të në mënyrën se si kanë tregu qëndrimet e tyre kanë qenë, mund të them, monoton dhe pak ndoshta dhe jo aq kreativ sa ka qenë e duhur.
Dhe mendoj për këtë arsye edhe është në një farë mënyrë pak janë mërzitur vetë qytetarët. Dhe ky ka qenë edhe momenti më i mirë që ne të dalim në skenë, nuk është që ne kemi pas dëshirë, ka qenë më shumë kjo puna që kemi pasit nevojshme edhe prezencën tonë në skenën politike, në mënyrë që t'ja shtojmë edhe këtë pjesën që i ka munguar deri sot. Këta kryetarët, po mendoj kryetarët që me thjeshtësinë e tyre vinë kryetarët e Prishtinës, çfarë mund t'i bëj dëm kryetarit legendar? Pra, syse kryetari legendar është ai i cili e ndërton një moral, një lumturi, e ndërton një kënaqësi në qytetin për qytetarët e Prishtinës, kurse këta të tjerë çu duhen ose pse duhet t'i lëni të veproni në mënyrën si veprojnë ata? Ata nuk e dëmtojnë, përkundrazi, ata ne i shohim. Çfarë mund ndihmojnë ty atë? Ata i kryejnë punët cilat ne në fakt edhe i kemi premtuar ndoshta deri sot. Është në një farë mënyre si vetëm lejemi përgjithsisë që e bartim ne tek ata, që të kemi ne duart më të hapura të veprojmë me prioritete më të larta cilat i mbanë vetë partia fort. Pra, edhe pa dalë ne në skenë, Isa Mustafa për shembull ka qenë duke kryer me mrekulli premtimet tona, duke kryer edhe vetë ai vullnetarisht qëndrimet që ne i kemi mbrojtur deri sot. Fontanat janë për çdo lavdat, ato dritat shumë gjyshe që mbretrojnë në sheshet e Prishtinës janë shembull për gjithë Evropën. Është ndoshta simboli më i mirë i Prishtinës të vitit 2013 dhe besoj që deri... Po ti edhe realisht ose ju, me qeni kryetartash, ju edhe e keni bërë personalisht inaugurimin e tyre. Është e vërtet, ne kemi inauguruar sheshin Zahir Pajaziti, se e kemi pa të udhës që ajtë përurot nga partia fort. Natyrisht, ai shesh ka qenë ndërtuar nga vetë parat e taksa paguesve, dhe në këtë mënyrë edhe i kemi falenderuar ata, po meritat zakonisht i merë dikush tjetër, nuk mund t'i merë meritat kontribuesi kryesor. Mos harrojmë që në fakt edhe puna është kryer nga vetë dora e disa punëtorve të thjesht, që janë qytetarë të thjeshtë të Kosovës, mirë, po meritat ata nuk i marrin, meritat nuk i merë as taksa paguesi, ato i marrim ne si shtresë politike, cila është përfaqësuese. Zoti kryetar, desha t'ju bëj një pyetje konkrete. Ku do jetë zyra juaj e kryetarit legendar në Prishtinë? Deri sot ne vazhdimisht rrim duke i ndruar zyret, duke i ndruar lokacionet. Nuk është kjo për shkaq të sigurisë, më shumë është për ta thyer atë monotoninë. Jemi në një farë mënyre mund të them sezonal në përzgjedhjen e zyreve tona ne si parti dhe deri tash i kemi ndruar 3 zyre të ndryshme. Jam i sigurt që prej zyretorit do dalim edhe në disa zyre tjera, pa ato nuk do të jenë permanente. Kështu që lokacioni do të jetë gjithmonë i ndryshueshëm. Sart këtë nevojë qytetare. Dhe kjo ide që ju vazhdoni politikën edhe nëpër qendra të tjera të Kosovës, tash për zgjedhjet e ardhshme? Natyrisht, ajo është hapi i ardhshëm. Kemi pas kërkesa shumë të mëdha nga shumica e qendrave të Kosovës për të hapur degët edhe në komuna tjera dhe ky do të jetë hapi i ardhshëm. Ne do të vazhdojmë që të zgjerohemi edhe në territorin në gjithë territorin e Kosovës. Unë si nënkryetar, një prej nënkryetarëve të partisë fort, ku do e kem vendin në tarnën? Do kem detyrën në media apo dikun tjetër? Jo, detyra juaj është gjithmonë në media. Është një detyrë me përgjithësi shumë të lartë, sepse kjo edhe në farë mënyre ndikon në formësimin e opinionit të vetë popullit që ata kanë ndaj nesh. Andaj është në interesin tonë, për edhe në interesin tuaj që ne të kemi paraqitje sa më të mirë në publik dhe në këtë mënyrë edhe partia, edhe ju e gëzoni mbështetjen e partisë që është... Une personalisht e pranova publikisht që jam nën kryetari partisë fort, për asyse ju keni deklaruar për mes edhe për Twitterit edhe të Facebookut se ne kemi nën kryetarët kanë bërë debat për partinë e fort gjatë një nate të debatit në 11:20. E kemi kryer detyrën si duhet apo jo? Po, jam shumë i kënaqur me performancën e gjithë nën kryetarëve. Ju për herë të parë e keni pranuar
që ne do t'ju ndihmojmë mediave dhe ata janë bashkë me ne. Dhe kjo na ka bërë që ne edhe t'ju bëjmë pyetje direkte. E kemi kryer punën si duhet? Është për çdo lavdat. Puna e kryer deri sot është për çdo lavdat e secilit nën kryetar që është i përfshirë nëpër mediumet e Kosovës. Faleminderit. Atëherë zoti kryetar, çfarë ju bën legjendar? Kjo titulli legjendar është një titull i cili i i mbërthen në vete shumë tipare të një njeriu, por jo vetëm edhe të njeriu, por edhe vetë të vetë partisë. Si përfaqësues i një partie kaq serioze si Partia Fort, kuptohet që nuk është vetëm karakteri im ai i cili e merr titullin legjendar, por edhe është në një farë mënyrë mishrimi të gjithë nën kryetarëve dhe nën kryetareve të kësaj partie që përfaqësohen nga ky titull legjendar. Atëherë, nëse i prekim fizikumin e kryetarit legjendar, çfarë ju bën? Mendja, trupi, det, frizura, mustaqet, apo të gjitha bashkë? Po, mendoj që spaku në skenën e derit tanishme është që ajo tipari i cili më dallon më shumë nga të tjerët është janë vetëm mustaqet, se mendje, frizurë, trup, shumica e të tjerëve kanë gjithashtu në një farë mënyre, për mendje ndoshta nuk jemi edhe aq të sigurt, po sidoqoftë, mustaqet në një farë mënyre e simbolizojnë edhe aftësinë e një personi që të menaxhoj me leshëra. Tash, duke pas parasysh që fjala lesh është ajo e cila më së miri e shpjegon ndoshta edhe vetë situatën e krijuar tek ne. Domethënë, mund të thoni që gjithçka ka shku për lesh, edhe e keni marrë simbolikën. Jo, është kur situata është lesh, atëherë të vynë një njeri që ka aftësi ta menaxhoj leshin dhe vetë mustaqet janë simbol për një njeri i cili ka nën kontroll lesha. Po, mos harroni që për një pjesë të Kosovës fjala legjendare dhe mustaqet janë të lidhur me Adem Jasharin. Mos ju pengon kjo? Jo, nuk më merr mend që njerëzit mund të bëjnë asnjë paralele. Natyrisht jo. Legjendar kemi edhe shumë të tjerë. Kjo titulli legjendar nuk është i monopolizuar, nëse mund të them, nga një individ. Samir që ke hekit monopol, po. Jo, është. Nuk është në fakt edhe aq e vështirë të fitohet titulli legjendar tek ne. Është njëherë fiton titullin, pastaj mund të vinë veprat. Nuk do të thotë që gjithsesi duhet të veprosh të arrish diçka për ta fituar këtë titullin, mund ta dëshmosh edhe më vonë. Është në një farë mënyrë titull i marrë në avans, nëse mund të shprehem këtë mënyrë. Atëherë, për gjithë këtë lumturi që ja u ke sjell qytetarëve këtë herë të Prishtinës dhe gjithë atyre që ju kanë përjetuar gjatë këtyre zgjedhjeve, pyetjen që e bën secili, ku keni qenë deri tani, pse ja keni mohuar popullit këtë kënaqësi që t'ju shoh, t'ju dëgjoj, të ironizoni më të bukurën dhe më të keqen gjithashtu. Pse na kemi huk kënaqësi deri tani? Nuk mund ta shohim nga kjo perspektivë. Nuk është se ne e kemi ua kemi mohuar qytetarëve këtë kënaqësi deri sot. Mirë, po do ta kemi qartë që paraqitja jonë në skenë ka qenë e pamundur deri më sot. Ka qenë e pamundur që ne të vimë sken pa ndodh gjitha ngjarjet që na kanë sjell deri sot. Ne jemi rezultati politikës që ka mbretëruar në Kosovë spaku prej vitit 99. Dhe si të tillë nuk mund të themi që kemi shumë më paraqit ndoshta edhe më herët. Po, ky ka qenë moment i dur, ky ka qenë edhe pika kur çdo gjë që ka ndodhur në politikën tonë lidhet në një pikë të përbashkët, dhe aty shpërthen në një diçka kaq të bukur siç është Partia Fort. Mirë, e përmendët më herët se fjala ose titulli legjendar mund ta merr gjithkush, por megjithatë këta legjendar sikur janë zbehur, kanë ikur diku dhe Partia Fort me kryetarin e saj legjendar ja dha namin kësaj fjale. Dhe kur flasim për epokat, a mund të themi se epokat tashetutje mund të ndane epoka para legjendare dhe post legjendare? Dhe që kjo lidhet me emrin e Visar Arifit si kryetar legjendar?
besoj që kjo është një, një, kjo është një konsekuencë e, e pamohushme e rjedhës e ngjarjeve që do të pasojnë prej paraqitjes së partisë fort në skenë. Po, më duket që është një, një shënim shumë i mirë kjo paralegjendare dhe paslegjendare. Kush janë ata paralegjendarë sipas jush dhe kjo epoka poslegjendare që nuk janë vetëm lidhet me kush, lidhet me ju. Nuk është vetëm kush, janë edhe të gjitha ngjarjet që kanë ndodhur deri në periudhën paralegjendare. Pra është po flasim për një pjesë të historisë, jo vetëm të disa persona, por një pjesë të historisë të Kosovës. Ndoshta edhe më gjerë se Kosova që është paralegjendare dhe kësaj paslegjendare e cila do ta ketë një frymë shumë të sofistikuar dhe të rejë të shprehjes dhe të bërit politik. Dhe periudha pas legendare realisht e krijon një titull, sikur po themi të përhershëm si në mbretëri, që ju do t'jeni ai i cili do mbetini dhe të tjerët do vazhdojnë, ose do tjerët të pasojnë të quajturit nën kryetar. Është vërtet, kjo është edhe vetë qëllimi që me ardhjen tonë në skenë, atëherë ne edhe po të tregojmë që e kemi në ndërmend që të rrim këtu për herë dhe nuk e kemi në ndërmend të ndalemi dhe të zbehemi. Përkundrazi, ne jemi duke ushtuar dhe duke u forcuar çdo ditë më shumë që prezenca jonë të jetë e përhershme. Kryetari legjendar, a mund të mbetet kryetari i Prishtinës, për arsye se pas 6 muajsh do të kemi zgjedhje? Ju do të shtrihni në gjithë Kosovës. Cili do të jetë posti i kryetarit legjendar, si kryetari legjendar kryeminist apo kryetar legjendar kryetar? Apo mbetet kryetar legjendar, mbetet kryetar legjendar? Jo, synimet janë që titulli i arshëm të jetë kryeminist. Dhe kështu të... Legjendar apo pa legjendar? Kryeminist legjendar nuk mund të ketë, se nuk është me në përputhshmëri me ligjet e Kosovës. Ne do të ashtrim pushtetin edhe në kuvendin e Kosovës. Aty duhet të bëjmë këto reformat cilat janë të nevojshme për një qeverisje tonë më të gjërë. Dhe në një të ardhme të afër të ndryshojmë edhe kushtetutën. Ne kemi thënë më herët, kushtetuta nuk e lejon që dikush nën 35 vjeç të kandidoj për president të Kosovës. Kështu që edhe ky do të jetë një nga ndryshimet kryesore që ne do t'i bëjmë pasi që ta marrim edhe pushtetin qendror. Mirë, kjo ishte pjesa e parë e intervistës. Unë në një farë mënyrë pjau mohoj knatësin me reklamat për arsye se s'ka kurfar kuptimi asnjë reklam për ta ndarë këtë bisedë me kryetarin legjendar, por e morëm lehen se kryetari legjendar, unë si në kryetar, që ta ndërprejnë këtu intervistën dhe të shkojmë me reklamat. E kam këtë leje, besoj. Faleminderit. Kthehemi në studio me kryetarin legjendar dhe për herë të parë ndodhne ndoshta në historinë e gazetarisë një nën kryetar bën një intervistë me kryetarin e tij. Por me lejen e kryetarit ne dhe me mundësitë që ai na ka dhënë për në përkrahet media dhe na ka pranuar në pjesë të partisë fort, ne vazhdojmë që shikuzet ju ofrojmë pjesën tonë të brendshme, pjesën e funksionimit tonë të partisë fort. Atëherë, zoti kryetar, desha të hynë në një pjesë e cila është ndoshta pjesë që intereson edhe shikuzet, gjithë legjendarëve ju kanë kushtuar këngë. Si mund të titulloj kënga për legjendarin ose legjendaritetin tuaj dhe kush mund ta këndonte atë? Ndonjë nën kryetari yni, apo dikush që mund mos jetë pjesë e jona? Jo, natyrisht që të gjithë janë pjesë e partisë fort, të gjithë janë nën kryetar, aty nuk mund ta bëjmë këtë dallimin në mes të nën kryetarëve dhe jo nën kryetarëve. Mendoj se kjo do të ishte një diskriminim i pa tolerueshëm nga ana e partisë fort, kjo një gjë që ne kur nuk do ta bënim. Mënyra se si janë, zakonisht bën këto këngë për vetë legjendarët, shkon që ato bën nga vetë respekti që ata artistët tregojnë për titullin e një liderit të tillë. Dhe pra nuk shkon me porosi, nuk shkon që kryetari e përcakton
këngën e përcakton artistin cili duhet jetë apo edhe tekstit cilin ata duhet ta këndojnë. Po shkon në anën e kundërt, pra fillon prej vet respektit të madh prej artistëve i cili shpërthejnë pastaj në vargje dhe këngë, cilat pastaj përqafohen ose jo varësisht prej cualitetit nga vet partia dhe vet kryesia partisë. Pse ne kemi lejuar si parti që një këngë do të bëhë milioner të bëhet pa përmendur emrin tuaj? Megjithatë kjo është pa tolerueshme për një kryetar legendar, ose të bëhet një këngë për partinë e fortë pa përmendur kryetarin legendar. Po, kjo këngë nuk më është drejtuar personalisht mua, kjo këngë më shumë është ajo që ka përfaqësuar fushatën tonë dhe pjesëmarrjen tonë në zgjedhje, dhe në këtë mënyrë e ka mishëruar më së miri edhe vetë frymën e partisë fort, pra qëllimet, premtimet dhe në një farë forme edhe krejtësisht shkon politika, pra nuk ka qenë drejtuar vetëm për suksesin e një kryetari, por ka qenë vetë ardhja e partisë fort në pushtet dhe konsekuencat që ajo do t'i ketë pastaj. Atëherë, zoti kryetar, a mendoni se lidere tjerë, që farosht ashtë më tha që Isa Mustafa, Ramush Haradinaj, Albin Kurti, Bexhet Pacolli, kanë do pak legendaritet në personalitetet e tyre? Apo i takojnë atyne themi para legendarve dhe kjo periudhë është veçë jotja? Ata, edhe pse i përkasin periudhës para legendare, absolutisht se cili prej tyre ka nga një dozë legendariteti dhe nëse i shikojmë se cilin kur dalin para publikut, kur dalin para medjeve dhe ato që ata i thonë, shumë prej atyre gjërave mund t'i gjeni edhe tek partia fort, pra ka shumë elementet përbashkëta që ne i ndajme se cilin prej këtyre liderve të partive tjera dhe apo subjekteve tjera politike. Andaj, absolutisht, se cili prej tyre ka nga një dozë legendariteti. Ajo që na dalon neve, ndoshta është se ne në një farë forme jemi akumulimi të gjitha këtyre tipareve legendare të këtyre liderve tjere. Dhe mozaiku është i gjithë këtyre? Po, definitivisht. Dhe e formojmë kryetarin dhe partinë fort? Pikrisht. Kryetari i partisë fort dhe partia fort nuk do të mund të kishtë egzistuar pa gjithë këta tjertë. A ka dhimbje pjesa e kryetarit legendar, trupit, ti, mendjes ti, nga këto tipare që ju vinë, a ju shkaktojnë dhimbje për arsye se ai legendaritet ka kriju, ka më kate? Jo, ato janë... Si ke amortizu këto legendaritete mbrenda trupit tuaj? Nuk ka më kate. Të gjitha tipare që ne i marim nga këta lider tjerë janë vëtëm shtesa, janë vëtëm plëcime më të mëdha që mund t'i bërë një karakteri, një lideri. Andaj nuk ka dhimbë të vetëm ndoshta që ne i përjetojmë jonë ato që i përjetojnë populli, sepse ne e shojmë vetën si të afer dhe si përfaqësuesi më i denjë dhe më legjitim i popullit, atër unë e përjetoj edhe ato që e përjetojnë vetë populli. Atër, nëse këta kryetarë cilët do jenë në zyren e tyre, që besoj të startojnë dikun me 10 vjetor, nuk provojnë të realizojnë planet. Si do të realizojnë planet legendare për përmirësimin e jetës të qytetarëve, si për shembull aromatizuesit, urinalet, privatizimin e odës ekonomike, riemrimin e satë kullës në Rita Ora, e tjera, pastaj heqen e, po themi kështu, pengesave ligjore për marihuanën, për drogën edhe për tjera, dhe të gjitha këto, si mund të bëhen me këta njerës të cilët zgjedhin kryetarë dhe nuk e kuptojnë rëndësinë e këtyre që ju keni premtuar? Të qartësohemi këtu, këto gjitha janë premtime dhe projekte të cilat ne si parti paraqesim para zgjedhjeve. Dhe nuk mund, edhe nëse të gjithë përfaqësuesit e partive tjera cilë do të marrin përgjegjësi në përzyret e tyre,
edhe nëse ata e fillojnë punën me qoftë në fillim të dhjetorit, nuk do të thotë se puna fillon atëherë. Ne kemi sqaruar edhe në reformat që ne kemi propozuar të bëjmë në drejtoritë komunale, është ajo drejtoria e investimeve kapitale 3 muaj para zgjedhjeve, gjatë së cilës kryen shumica e projekteve, andaj edhe nuk mund të presim që ndonjë projekt të fillojë më një herë në dhjetor. Duhet të presim ndoshta deri në vitin 2016-17 që të mund të shohim edhe ndonjë konkretizim të ndonjërës prej këtyre. Të premtosh nuk do të thotë që ato duhet t'i bësh. Nuk është ajo përgjegjësia dhe detyra e një politikani. Po të ishim të tillë, ne do të kishim profesione tjera, do të ishim inxhinier, ndoshta do të ishim programer apo ku ta di. Apo mjek apo. Pikrisht. Dikush që e merr përgjegjësinë dhe e kryen atë deri në fund. Po kjo nuk është përgjegjësia politikanit. Politikani e ka krejt një qasje tjetër të realizimit të objektivave të tij, të cilat jo detyrimisht duhet të jenë në përputhje me premtimet që ata japin. Mirë, ajo që është më e rëndësishme është që keni propaguar bile, keni bërë edhe me një fotografie, keni shpërndarë në gjithë në Facebook, janë urinalet. E sidomos urinalet e cilat i keni propozuar në çdo hyrje të çdo ndërtese. A mendoni që duhet një buxhet i veçantë apo duhet ndonjë formë tjetër për t'i bindur njerëzit se urinalet mund të jenë ato të cilët ja ndrojnë edhe mënyrën e jetës, që simbolika ose prezenca atyre i largon nga urinimi në hyrje dhe ndoshta do e gjejnë një vend tjetër. Jo, tash është pak vështirë të androjmë shprehit qytetarve. Në munges të banjove publike, qytetarët i kanë shfrytzu hyrjet e banesave që i kanë gjetë në afërsi. Dhe tash është shumë vështirë që të androjmë këtë dhe të detyrojmë që nevojët e tyre të kryen në ndonjë vend tjetër ku ne do të mund të ndërtonim, qoftë kjo disa banjo publike të reja. Andaj, zgjidhja më logjikshme ka qenë ajo që urinalet të instalojmë në përhyrje, ashtu që edhe vetë hyrja të jetë më pasur që të ketë kanalizim aty dhe nuk do të kishte papastërti në përdyshemen e hymjeve, po edhe qytetarët nuk do të ndjenë shumë atë ndryshimin nga jeta që e kanë pas pak më herët. Pra shprehit nuk ndronë vetëm kualiteti i këtyre realizimeve të nevojave njërzore. Atër janë dy pytje të fundit, ka të bëj me kryetarin legendar dhe bashkimin kombëtar, se edhe kryetari edhe legenda, ose kryetari legendar të natyrshme e ka bashkimin e gjitha trojeve, që do t'i bëni Albin Kurtit dhe Hashim Thaçit? Do i qëni në pension, apo do i të thoni që jeni të panevojshëm, pra asy se kështu bëhet punë? Jo, po tash nuk do të thë që vëtëm një kryetar ta merë përsi për bashkimin kombëtar me cilin do shtetë. Kjo nuk është as pak e rëndësishme për ne. Aja që është me rëndësi është që të flitet për këtë gjë, se e merë mësë shumë të simpatin e qytetarve. Kaqë, mjafton që vëtëm ta thuash, nuk do të thë ta realizosh. Në një farë mënyre ne do të arrim këtë edhe me duke pas bashkimin kombëtar me Unionin Evropian, i cili në një farë mënyre edhe të detyron të bashkohesh me vende tjera. Andaj nuk mund të themi se kjo do të ishte vetëm merite jona e Hashimit apo Albinit, po as nuk do të ishte merite bashkimit Evropian. Pra është një tema e bashkimit kombëtar është diçka që më shumë shkon si këngë, për cilëse në përfushata dhe kështu do të mbetet gjithmonë. Mirë, këtë në fund, nga gjitha të thënje legendare që ke në librin e thënjeve, ajo që në ka bërë neve gjithë për shtypje, kur i kemi renditur të gjithë ne në kryetarët që kemi biseduar për atë punë, ka qenë nuk e kam problemin me 20% papunëve, por e kam
problemin me 60% që punojnë. Dhe këta 60% që punojnë, a mund të largohen nga puna që t'ju zëvendësojnë, apo si, çfarë keni dashur të thënë me këta? Po është e vërtet që ne e shohim atë si problem, se është pak e padrejt që gjysma e qytetarëve të Kosovës të jenë të detyruar të punojnë për të mbetur gjallë. Ne që tentojmë të arrim është që ata të përfitojnë edhe pa punuar asgjë. Nuk është që ne po zbulojmë diçka të re, ka shumë poste të tilla në Kosovë dhe në administratë, qoftë lokale, qoftë qendrore, shpikja e posteve të ndryshme, cilat ndoshta nuk kanë nevojë të kryjnë asnjë punë, është në një farë mënyre edhe se si vetëm ka filluar, janë hapat e parë të Kosovës drejt një mëspune e të përgjithshme, dhe besojmë që në këtë formë edhe ne mund të arrim që pagat t'i dhurojmë edhe pa pas nevoj që përfituesi të shkrinë do një pikën djerës për t'i përfituarot. Atër, zoti kryetar, unë si në kryetar nuk u gjoj të mbyll intervisen, pa ju pytur, a keni të shtoni diçka në këtë intervist? Jo, ne në fakt, si politikan, gjitho herë, jemi të lumtur kur nuk ka më shumë pyetje dhe nuk kemi nevojë të sqarojmë më shumë gjëra para qytetarëve, andaj edhe është kënaqësi që ta mbyllim sa më shpejt çdo intervistë në cilën ne marrim pjesë. Atëherë me Madalen, kjo ishte intervista me kryetarin e Prishtinës, i cili fitoi 121% votave, kryetari legjendar Visa Arifi. Faleminderit. Faleminderit shumë.